Në shumë zona rurale në Gjirokastër po rritet gjithnjë më shumë numri bujtinave për të pritur e akomoduar turistët. Banorët po shfrytëzojnë banesat e tyre dhe pasuritë natyrore për t'i bërë më tërheqës fshatrat e vegjël historik. Vetëm 27 kilometra larg qendrës së qytetit të Gjirokastrës ndodhet fshati Fushbardh, i cili kohët e fundit po merr një zhvillim, jo vetëm për sa i përket prodhimit dhe tregtimit të produkteve bio, por edhe për hapjen e bujtinave. Ardian Golemi, prej vitesh emigrant në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka vendosur që shtëpinë e prindërve të tij 100 vjeçare ta kthejnë në një bujtinë në shërbim të turistëve. Një nga dëshirat e mia ishte që investimi domethënë të bëj në shtëpinë e prindërve të mi. Këtu në Fushbardh, jo vetëm si një shtëpi antike, një shtëpi e vjetër, shtëpi me karakter, po edhe me një atmosferë shumë lezetshme. Imagjino në verë këtu është freskët, nuk e ndjen vapën, nuk e ndjen atë, pastaj ka dhe aspektin sentimental. Zona e Fushbardhës ofron për turistët e huaj dhe vendas shumë lloj shmëri gatimesh tradicionale, produkte bio, por dhe trashëgimi kulturore e historike.